Unë është me Radojçiqin në atonë këtë. Po thejemi që është sërb, sepse këto a tha edhe Vučići. Por, ambasadori Hovenier, Amerikan, pas takimit me Kurtin, duel edhe tha që ne nuk do të ngutemi të akuzojmë askënd. Nuk e tha asë një fjallë tjetër. Do më kështu, unë jëmë këzaj pri me ju besu Amerikanëve për këtë punë. Këto kanë qenë arsyet që unë e shodë qysh, seherë ko kriza në Beograd, këtu ndodhë diçka. Kur është Albini në krizë, ndodhë, vesh në veria, dënëse, në të vendet tjera nuk ko. A e bojnë për vota, a e bojnë për problemet që me tërheqë vëmendjen këtu, por si duket, në Serbi nuk ka prodhu kë moment, sepse ati është ka vlën situata e jashtë. Kjo është arsye. Po, shkurtimisht, Fatmir. Cilë është planin se ti e një bensinë e sërbëve, se po mënoj ke punu me... Plani është me ndohë Kosovën, veri unë i marë. Kjo është plani ty në absolutisht deri në lumin liber. Është e vërtet kjo. Po, a? Po, po, është për... Edhe, më t'jë dhunë në 2-3 katunë që ti e të presheva, ashtu kështu jo i kanë... Tipër. Po, pro, kjo është plani. Këto kanë plan strategjik ndarjen e veriut. Këto dilem nuk ka, por, unë e vesh për thëm një qështje. Me 20 janarë, kur të qëtë dorën, qështu Donald Trump, edhe jep betimin në kushtetutën e shteteve të bashkurat Amerikës, kur mo me konë që shukonë, dhe qatë ditë nuk ka me konë mo. Pse, që e konë me ndryshu? Me Balkan përëndimor, me bot, me krejt, a i që i selom, Hezbollahot i tha, dhe me 20 janarë, këthej që ta që ja ke marë Izraelit, për ndryshet për të ferri. Me Albin Kurti, që e konë me ndryshu nëse Trumpi, dhe mëna? E din Albini. A me ndonë që kanë me fut lizis? E din Albin Kurti mirë, që ka mundet me ndodhë? Pa me ndonë që kanë me fut lizis? Po që Albini e di këtë punë. Apo kuptën? Jo veç Albini. Albin Kurti edhe shumë të tjerë në qeveri aktuale të Republikës Kosovës e din që shenë silë me Amerikanë. Profanel, se për të me zbërsh, e ko një thoni shumë interesant të pse vju, sa ko me nejtë realisht e ko mandatin dherin vitin 2025. Fatmir, pse e ko? Mone me ndoj që Vjosa Osmoni është president edhe e ko dhe një vjetë. Dhe unë mendoj që pikrish që atëherë ka mulqua ashim thosje dhe morë më bu president. Bravo, dhe të gjitje. Së do të vërda, nuk e tija e ka gjithu, po që mire ka menu. Po jo, po që atëherë kryet procesin e gjithësor. Unë së kështë e gudzo mulidhë, thashtë. Jo, së mulidhë, o që më përnoj së mulidhë. Për të që profesionaj që i ka ndodhë në dishka e që dyqme në Beograd, sa ke qene ke thonë në përmedia tjera me dinora, po të kujtu e taj që i ka mora fa shambullin në farë sërbi, që do më thonë me dinora. A kërëptere që s'ka dorsh me marë dinora. Kësha po të qeme me kazu se ishë interesant. Te ku kam rri fjolla. Në zinë edhe një qene ka hungra t'jë në Beograd.